Mirë, me sa duket sot në mbrëmje, të gjithë ardashësit do të marrin ndjesi të mira nga kjo ekspozit. Ne hodhëm vetëm një vështrim të përcipt, por besoj se ata që do të vizitojnë ekspozitën e piktorit Pashk Përvasi, Tradicia në Telajo, do të marrin të tjera emocione. Ne do të vijojmë tashmë programin jo vetëm kafe me një temë besoj shumë interesante, me atë produkt që le të themi është jetësor. Flasim për ujin me specialistin e dobësimit dietologen Anila Kalleshi, e cila kam bëritur në studion tonë. Mirë se erdhe, Anila. Përshëndetje. Të përshëndes dhe të falenderoj që gjithmonë je e gatshme për të sjellë tek teleshikuesit ato këshilla dhe ato gjëra, le të themi vlera që duhet të di çdo kush për të ushqyer dhe për të mbajtur organizmin në formë. Dhe tashmë e dim që uji është shumë i rëndësishëm. Vazhdimisht themi që duhet pim shumë ujë. Ka nga ata që përtojnë, ka nga ata që harrojnë, ka nga ata që nuk e ndjejnë të domosdoshme të pirën e ujit, por ka dhe nga ata që ka një lloj etje. I ndajmë në kategori nga më të ndryshme. Gjithsesi, fillimisht, duke marrë parasysh ndoshta në një farë mënyrë edhe koston, apo edhe le të themi atë edukatën, uji i çezmës apo uji i blerë? Ta nisim këtu. Janë shumë pyetje në fakt, uji i çezmës apo uji i blerë, por nuk diskutohej që uji i blerë është një ujë i cili në fakt cilësisht është i kontrolluar, ka mjaft analiza kimike dhe biologjike të cilat e vërtetojnë që është saktësisht i pastër. Kemi parë tashmë dokumentar pafund në fakt rreth ujit të çezmës, uji të paktën uji që na vjen sot në çezmat tona, kuptohet konsumimi i tepërt i amortizimi i komplet pajisjeve të ujësjellë, si cili sjell ujin në shtëpiat tona, kuptohet që ka pafund problematika duke filluar tek virusat e bakteriet e ndryshme, tek papastërtitë e ndryshme që ekzistojnë, ndaj do thojë që uji të paktën sot, uji që blihet sot, do ishte disi më i sigurt për ne, pasi na ndihmonte mjaft mirë qoftë për të marrë të gjitha mineralet e duhura, e çfarë është më e rëndësishme. Ne shumë shpesh kemi parë që nuk jemi mësuar ndoshta të kontrollojmë etiketat e ujit. E blejmë ujin pa e ditur se çfarë është. Ndoshta nisemi nga një reklam që është bërë në televizion, mediat e ndryshme, apo ndoshta nga emri i që përmban marka, por asnjëherë nuk jemi të kujdesshëm për të parë etiketat, jo vetëm të ujit, por edhe të produkteve të tjera që ne konsumojmë. Çfarë duhet të shikojmë tek uji tani se na bëre kurrështare? Është më e rëndësishme që të shikohet nëse është e shkruar ujë mineral. Nëse është ujë mineral, ne do marrim përftime maksimale. Shumë shpesh ka dhe oligomineral. Edhe oligomineral, gjithashtu kjo varet nga sasia e mineraleve, pra është me minerale të lehta, minerale të mesme, që është oligomineral, minerale të forta dhe shumë të forta, ku sasia e tyre është shumë e madhe. Do thoya tek uji mineral është shumë e rëndësishme për të qenë e shkruar në etiketë, pasi kanë dhe shumë ujëra të cilët nuk e shkruan fare uji mineral, përkundrazi. Në këtë raste, në raste të tilla, ne duhet të shikojmë ujë natyral, nëse kam qenë e vëmendshme. Pikërisht, në këtë raste duhet të jemi të bindur të shikojmë në fakt burimin nga cili vjen në etiketë, nëse është shkruar burimi nga cili vjen ky ujë, gjithashtu të shikojmë analizat kimike dhe bakteriologjike që janë bërë këtij uji, datën e skadencës, datën e prodhimit dhe nëse ka licencë apo jo ky person për të pasur të drejtën për ta shitur dhe ta tregtuar këtë ujë. Pra është shumë e rëndësishme që të shikohet etiketimi. Tani uji që na bën mirë të gjithëve, Nila, të fillojmë, domethënë uji mineral, duhet marrim mineralin, ai është më i përshtatshëm për gjitha llojet e organizmave apo? Po. Uji që është më i rëndësishëm ndoshta për të konsumuar dhe më i miri për të konsumuar është uji mineral, ai i cili përmban mineralet mjaft të nevojshme për organizmin. Bëhet fjalë për mineralin e kalciumit, i cili është shumë i mirë tashmë për eshtra tona, gjithashtu për forcimin e dhëmbëve, është i mrekullueshëm. Ujëra që përmbajnë hekur, i cili është mjaft mirë për personat të cilat janë gratë shtatzëna, në periudhën e shtatzënisë është shumë mirë që të ketë sa më shumë hekur, gjithashtu për personat anemik, të cilat vuajnë nga anemia dhe kanë mungesën e hekurit, po kështu personat që kanë probleme me sistemin nervor dhe me rregullimin e ekuilibrit të sistemit nervor dhe të muskuleve, do ishte mjaft mirë që të ishte minerali kaliumit në prezent në këta ujëra. Sodiumi do ishte një tjetër produkt i cili duhet jetë prezent tek
ky uji mineral që ne arrim të konsumojmë, gjithashtu janë disa magnezi, zinku, të cilët janë antioksidantë shumë të mirë, të cilët ndihmojnë në luftën kundër radikaleve të lira. Kuptohet, mineralet është shumë e vështirë nuk i prodhon trupi, nuk është se i prodhon vetë trupi mineralet, por ato duhet të jenë pjesë përbërëse e organizmit tonë, duke qenë brenda vazhdimisht nëpërmjet duke u marrë qoftë nëpërmjet ushqimit, qoftë edhe nëpërmjet ujit, i cili është pjesë përbërëse që na shoqëron gjatë gjithë ditës. Mirë, Nila, në fakt është një lloj, thashë them naje, nëse mund ta quaj kështu, që prania e sodiumit është i pranishëm tashmë në ujin mineral, pra në shishe apo në ujin që ne konsumojmë. Është e vërtetë kjo dhe çfarë ndodh nëse ky është i pranishëm? Në fakt ekziston një ide që rritet tensioni në momentin kur ekziston sodiumi me tepri. Në organizëm ekziston rreth 100 mg sodium, por sasia ditore duhet jetë jo më shumë se 3.5 mg në ditë që duhet marrë. Dhe nëse ne konsumojmë më tepër, pra mund të kemi shfaqje të hipertensionit, të sëmundjes së veshkave apo probleme të tjera me sëmundjet kardiovaskulare. Dhe është shumë e rëndësishme që fëmijët nuk duhet konsumojnë ujë që përmban më tepër se 3.5 gram sodium në ditë, pasi kjo do shkaktonte, do rriste fëmijë të cilët do të kishin predispozita për të zhvilluar sëmundje kardiovaskulare në të ardhmen apo probleme me veshkat. Po, pra, le të themi që duhet jemi të kujdesshëm edhe në praninë e... Pikërisht, kjo është arsyeja pse cilësuam dhe më përpara që është shumë e rëndësishme të dihet ndoshta të kontrollohet etiketimi në paketimin e ujit. Do doja të flisnim pak për gratë shtatzëna për të kaluar më pas tek bebushat që lindin. Sa i rëndësishëm është uji tek gratë shtatzëna dhe më pas sa duhet i edukojmë fëmijët tanë që në vogëli me pirjen e ujit. Ka diskutime nga më të ndryshmet që thonë që fëmia deri në një farë periudhë caktuar nuk duhet pi shumë ujë, nuk i duhet dhënë ujë, e ku diun se çfarë, nuk duhet ushqet vetëm me qumshtin e gjirit apo ujin e merr nëpërmjet qumshtit, përgatitjes së qumshtit. Gjithë trupi ynë në fakt është i përbërë rreth në moshë më të re, ka shumë më tepër ujë sesa në moshë pak më të rritur, sepse trupi fillon të dehidratohet në fakt. Foshnjat e vogla kanë rreth 80% ujë në organizmin e tyre, bëhet fjalë në tru, në gjak, në muskuj, në ind lidhor, në kocka. Pra gjithandej ne kemi një sasi të madhe uji. Do thoya që tek truri është rreth 85% i përbërë nga uji. Gjaku ka rreth 80% përbërje të ujit. Muskujve kanë rreth 75% përbërje ujore. Lëkura ka 70%. Kockat përbën rreth 30%. Pra, siç e shikojmë, një pjesë e madhe e organizmit ton është e përbërë nga uji. Dhe uji luaj një rol, një funksion jetësor në organizëm. Është një teori në fakt që rreth 8 gota ujë në ditë, por kjo kuptohet, ndryshon dhe varion në saj të problematikave që ekzistojnë në organizëm. Ka njerëz që kur pinë ujë duan të shkojnë menjëherë të urinojnë. Çfarë ndodh me këto? Ka një çrregullim të organizmit, të veshkave apo përkundrazi tregon që punon shumë mirë dhe është një tregues mjaft i mirë, pasi tregon që nuk kemi ritension hidrik, mbajtje të lëngjeve në organizëm, por përkundrazi funksioni i qarkullimit të lëngjeve funksionon në mënyrë më perfekte dhe kjo është diçka shumë e mirë, diçka që na tregon që trupi ka bërë një tretje shumë të mirë të ushqimit, pra nuk kemi shtim peshë ndoshta, trupi ka bërë një qarkullim të mirë të gjakut, duke bërë dhe hollimin e gjakut, pra duke rritur dhe duke përmirësuar qarkullimin e gjakut, më pas ka bërë mjaft mirë në punën e enzimave apo të proceseve metabolike që ndodhin në organizëm, duke ndihmuar mjaft në tretjen e ushqimit, po kështu dhe në probleme tjera jetësore duke furnizuar trupin ton me oksigjenin e duhur, duke bërë pastrimin nga toksinat, i cili është mjaft i dëmshëm në momentin kur ne nuk kemi qarkullim të këtyre likideve, pra ekzistojnë disa procese metabolike dhe jetësore të cilat na ndihmojnë nga uji. Doja të vazhdoj ato pyetjen e grave shtatzëna. Pra, ekzistonte një teori që ishte rreth 8 gota ujë në ditë për persona. Studimet tashmë kanë treguar që sa më shumë ujë të pihet, aq më mirë është. Bëhet fjalë jo të abuzohet ndoshta në sasira ekstremisht të tepërta, sepse kam dëgjuar që ka ekstrem persona. Ku mund të quajmë ekstrem? Unë kam rastësuar persona që pinë edhe 5-6 kg në litër, 5-6 litër ujë në ditë, që është diçka vërtet shumë e madhe. Por kjo ndryshon në fakt në saj të aktivitetit fizik që bëjmë, në saj të punës apo stilit të jetesës që bëjmë. Një person që është jo aktiv, që bën një jetë sedentare dhe që rri gjithë ditën në zyrë në kushte kondicioneri, pra nuk ndjen as lagështirën dhe as
ngrohtin e tepërt dhe një person që nuk është se konsumon shumë kripra, duhet të konsumojë rreth 1,5 litër ujë në ditë. Por një person kjo ndryshon, kuptohet, varion në saj të peshës trupore, në saj të gjinisë të personit, një mashkull, kuptohet, duhet të konsumojë rreth 3,2 litra ujë në ditë. Pastaj moshat e reja duhet të konsumojnë akoma më tepër, pasi trupi i tyre përbën rreth 70% lëngje. Nila, çfarë ndodh nëse pim shumë ujë pra? Nëse pim shumë ujë varet dhe nga gjendjet patologjike. Ka gjendje patologjike të cilat në momentin që ti konsumon ujë mund të krijojnë probleme, duke krijuar ndoshta ritencionin hidrik, atë që e thamë përpara, mbajtjen e lëngjeve në organizëm, apo duke krijuar ndoshta mbajtjen e ujit në mushkëri. Pra, gjë që mund të krijon, ka persona që i krijon ujë, i mban ujë veshi nga konsumimi i tepërt i ujit. Pra, janë gjendje patologjike këto, por jo për gjithë personat. Mjafton për persona normal që nuk kanë gjendje patologjike, sasia e ujit të tepër që pihet thjesht bën pastrimin e organizmit dhe më tepër për persona që pinë medikamente, ajo bën tretjen e medikamentit, por pa ndërhyrë në funksionin e medikamentit. Mirë, zakonisht ka dalë tashmë edhe ujë filtruar, që vejmë aparaturat të caktuara për të filtruar ujin. Bën mirë ky filtr nëse përdorim ujin e çezmës për shembull? Po pra, kur bëhet fjalë, domethënë diskutuam që pari për ujin mineral, ujin që merret nga burimi dhe është shumë e rëndësishme që uji mineral të ketë dhe burimi të jetë në një lartësi shumë të lartë, pasi është i pastruar, sa më lart është, aq më i pastruar, aq më pa probleme, më pa bakterie dhe mikrobe është uji, ndërsa uji të filtruar që përftohet nga uji i çezmës është një ujë në fakt që nuk përmban minerale. Ajo çfarë është e dëmshme. Është një ujë shumë i mirë i cili mund të përdoret për bërje ndoshta të gjedrave të ndryshme, për të gatuar, është shumë i mirë, është i pastër kimikisht dhe bakteriologjikisht, por është i dëmshëm për nuk ka vlera ushqyese do thola. Pra nëse nga një ujë mineral ne përftojmë të gjitha mineralet që janë shumë të rëndësishme për organizmin, duke filluar magnezin, kaliumin, kalciumin, zinkun dhe sodiumin, të cilat janë vërtet të shkëlqyera për organizmin, në rastin e ujit të çezmës ne kemi mbetjen e mikrobeve dhe të baktereve dhe të gjallësave të ndryshme nëpër filtrat e ndryshëm, por dhe filtrat duhet pastrohen shumë shpesh, duhet të ndryshohen shumë shpesh, pra duhet të ketë një kontroll periodik të vazhdueshëm të këtyre filtrave për të qenë të sigurt nëse uji është vërtet i pastruar kimikisht dhe nëse ky ujë mund të përdoret për të konsumuar në mënyrën e përditshme, por ajo çfarë dallon ujin mineral nga uji i filtruar do ishte që uji i filtruar do ishte i mrekullueshëm për gatime, ndërsa uji mineral do ishte shumë i mirë për të plotësuar nevojat vetjake, jetësore të çdo njeriu. Ka shumë njerëz që ju shijon shumë ujë gazuar. Më kujtohet dikur ujë glina, i thonë dikur. Tek uji gazuar shpesh mendohet që ose është aluduar me idenë që tret ushqimin, pikërisht. Mua më fryn. Nuk është. Më jep një lloj ndjesie fryrjeje, nuk e di, një lloj ndoshta organizmi, stomaku im. Në fakt ekzistojnë ujëra mineral të dalë nga burimi të cilët përmbajnë dioksidin e karbonit, pra përmbajnë këtë gazin në vetvete dhe janë ujëra vërtet shumë të mirë për të konsumuar, në qoftë se kjo gjë është natyrale. Dikur për shembull një nga ujërat që ekzistonte, ujë mineral që ekzistonte në Shqipëri para viteve 90. I vetme me gaz, se vetëm ai tregtoi në shishe. Ka qenë direkt nga burimi dhe ka pasur vetë në vetvete ka pasur atë gazin e duhur. Ndërsa sot një pjesë e madhe e produkteve që gjenden në treg të firmave të ndryshme kanë këtë gaz e kanë të shtuar. Pra është diçka e shtuar, artificiale, diçka që thjesht dikush e preferon ndoshta, por është thjesht çështje preference, nuk është se bën as tretjen e mirë të ushqimit, përkundërzi mund të japë edhe fryrje, mund të krijojë edhe problematika në veshka tek disa persona. Personat për shembull me dializë nuk duhet ta konsumojnë absolutisht jo. Fëmijët e vegjël nuk duhet ta konsumojnë në mënyrë kategorike, gratë shtatzëna nuk duhet ta konsumojnë. Por që nëse ka efekte negative në organizëm apo jo, në fakt nuk është provuar tamam shkencërisht, por zëra të mëdhenj thonë që duhet jemi të kujdesshëm në konsumimin, sidomos në ujërat që nuk është direkt nga burimi në atë gjendje, por është i përpunuar. Nila, uji tek të sëmurët me diabet, e dim që tashmë diabeti është shtuar shumë, është një problem, le të themi mbar botror, ky jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Shqipëri
të paktën sipas studimeve që janë bërë apo sondazheve duket që ka një rritje të madhe të sëmurëve me diabet. Sa ndihmon uji tek këta të sëmurë, tek të gjitha tipet e diabetit? Kur duam në fakt të shikojmë nëse një person vuan nga diabeti apo jo, një tregues kryesor është që ato konsumojnë ujë pafund, kanë një etje të tmerrshme dhe kjo është një ndër treguesit ndoshta që ne na bën të mendojmë që ky person mund të jetë diabetik apo jo. Por sasia e ujit nuk është e thënë që këtyre personave duhet ndaluar sasia e ujit apo jo. E rëndësishme është thash gjithçka është individuale dhe varet nga personi në rastin e aktivitetit fizik që bën apo jetës sedentare që bën, në rastin kur ai merret me sport apo kur bën një punë të rëndomt, një punë të rëndë ndoshta fizike, e cila do kërkonte një sasi më të tepërt të lëngje, kuptohet që persona të tillë, qoftë diabetikët, qoftë persona diabetik punojnë, qoftë bëjnë një jetë sedentare, një aktivitet fizik, pra nuk është e thënë që një person diabetik të bëjë një jetë vetëm sedentare dhe asgjë tjetër. Prandaj kjo është individuale dhe do thoya që mbi 10 gota do ishte e mrekullueshme për të konsumuar. Vështirësia më e madhe në fakt është tek personat, pasi njerëzit kanë ato që janë dashamirës të ujit, janë persona në fakt, mund të jenë persona që konsumojnë dhe shumë kripën, persona të cilëve trupi ja kërkon pafund ujin dhe vjet re në fakt kur ne konsumojmë një copë djathtë të kripur shumë apo konsumojmë gjëra të kripura, kemi dëshirën për të konsumuar lëngje, por është edhe një pjesë e njerëzve, ndoshta do thoya rreth 50-60% e popullsisë janë nga ato që nuk parakonsumojnë shumë ujë, ndoshta nuk njohin funksionet jetësore, ndoshta nuk i shijojnë, ndoshta nuk janë mësuar me idenë që është një ndër përbërësit kryesor, ashtu siç ti nuk haron të konsumosh 5 vakte ditës, ashtu nuk duhet të harrosh të konsumosh ujin. Dhe këshilloj që uji gjithmonë të jetë prezent, ja siç e keni vënë ju ndoshta gotet e ujit përpara, më pas shishet në zyrë, në çantë, pra kudo që jemi të ndiqemi nga uji në mënyrë që sepse është shumë e rëndësishme dhe mënyra se si ne konsumojmë ujin. Nuk duhet konsumuar uji gjithmonë të merret një bidon i madh dhe të pihet brenda një momenti, por kjo duhet konsumuar vazhdimisht nga pak në mënyrë që të bëhet një pastrim i organizmit në gjatë gjithë kohës, të jetë organizmi të jetë i pastër dhe të jetë i mirë balancuar nga ana hidrike. Atëherë shpejt, është mirë që duhet pim një gotë ujë në mëngjes apo jemi zgjuar? Po, shumë e mirë. Një gotë ujë ngrohtë me ato pikat e limonit do ishte e mrekullueshme për të stimuluar mjaft mirë metabolizmin ton, për të bërë tretin dhe për të bërë një detoksikim të organizmit. Po, ujë me temperaturën e ambientit apo frigorifer? Të paktën këtu do fuz eksperiencën time personale. Jam më e kënaqur me temperaturën e ambientit sa me frigorifer, me ujin e frigoriferit. Nuk më jep atë ngopjen apo atë kënaqësinë që më jep uji me temperaturën e ambientit. Studime të mëdha kanë treguar që uji i ftohtë nga frigoriferi mund të ketë problematika për zhvillimin e ndonjë kanceri të fytit, pasi bën ëndjen e gjendrave të fytit, por që nuk është e vërtetuar. Kuptohet që mrekulli është të konsumohet uji në temperaturën e ambientit, pasi nuk na krijon uji i ftohtë, nuk na lë të pim sasira. Sasi, po, patjetër. Na bën të ndihemi shpejt të ngopur dhe ndoshta nga që fryen gjendrat ti nuk arrin të kapërdish më tepër ujë dhe stopohet pirja e ujit. Ndërsa në temperaturën e ambientit ti mund të konsumosh pa frikë, nuk arrin ta kontrollosh sasinë e ujit që ti konsumon. Mirë, folëm sot për ujin, për këtë lëng të jetës, që na jep jetë, na jep duhet patjetër dhe sa mirë që e kemi, sepse tregon pikërisht atë mirëqenien në organizmin tonë. Nila, të falenderoj. Do të përcjellim me tinguj muzikor, miru takofshëm javën e ardhshme. Ndajemi për pak momente nga studio për të bërë më pas mbylljen.